Kompania Minerare ACR, drejt së cilës që prej një muaji minaturët e Buqizës kanë adresuar një sër kërkesash, u ka dërguar minaturëve të Buqizës kopjen e marrëveshjes së firmosur. Administratori i kompanisë minerare që kanë në shfrytëzim minerën e kromit Giga Bedineshvil, u bën thirrje minaturëve të nënshkruajnë marrëveshjen për të dhënë fund protestës. Marrëveshja e firmosur, tha administratori, plotëson kushtet e vëna nga minatorët, si paga, siguria në punë, investimi në minierë dhe largimi i administratorit të Buqizës. Nëpërmjet një letre, Bedineshvil u bën thirrje minatorëve të nisin punën ditën e martë për të rimëkëmbur minierën, ndërkohë që deklaron se ka firmosur marrëveshjen me të gjitha pikat. Minatorët po protestojnë brenda rrethimit të minierës përballë ndërtesës së administratës së ACR-s, ku mësohet se po qëndron dhe administratori i kompanisë prej mëngjesit të së hënës. Kreu i Konfederatës së Sindikatave Kol Nikolla akuzoi policinë dhe drejtuesit e minierës se nuk po e lejojnë të takohet me minatorët, ndërkohë që i bëri thirrje Ministrisë së Punës të dërgojë inspektorët në Buqizë. Mëngjesin e së hënës, administratori i ACR-s Giga Bedineshvil i bëri ftesë minatorëve të bisedonin për zgjidhjen e problemit të tyre, por pa praninë e kreut të Konfederatës së Sindikatave Nikolla. Minatorët e mohuan kategorikisht këtë kusht, pasi sipas tyre Nikolla është përfaqësuesi ligjor dhe pa praninë e tij nuk mund të ketë asnjë negociat. Dhe kol Nikolla, sepse është gjykati jon, avokati jon. Ditën e diel, policia e Buqizës shoqëroi në polici 10 minatorë, të cilët u akuzuan për organizimin e grevës dhe protestave. Me së ndaluar veshin dhe kryu i sindikatës e minatorëve Dilaver Përkoçi, si dhe kryetari i grevës Luan Nika.